Pyetjet e njëjta që i kena bo, a? Çfarë pyetje kanë me na ardhë? Lojën e doqës e kam zbulu dje. Allah zore ke pas. Kush? Zore ka. A ditë se? Se ti përcjell ki krejt lojtarët. Zore ke. Mos fol kot. Ti? Ta kam zbulu lojën dje. A di shku a kish forcën kjo krejt pi përcjell ki lojën. Syt ka mos i kish. Po pse ju jo, e? Ja, mo ti ki ndryshe. Rra shtu më rënë sytë, Po mirë, okej, ajo mund të ketë parë gjitha, po nuk i ka përdorë. Pa mendoj mi pas përdorë. Mund të jetë vrojtu, e pra? Ku, ku, në... Pa jam qa kuptove? Qa kuptove? Asi sens kuptove. A mendon që i ka përdorë Hygi prom asi do që ju? Do që Hygi, Hygi të voni ka rënë në po kjo nuk ka dasht, s'ka interes. Ty të kam vrojtu, ty të kam vrojtu. Si do i qepësh fustanin, me sa pala? Se kisha besu, qashtu, se kisha besu se për me pes pala. 2, 3, 4, 5. Okej. A mon gobe se kjo sot të po që Kështu të shkurtër apo të gjatë? Po. Jashtë kuzhinës. Të gjatë. Kjo s'do me... Që kjo është muri, ti do të me dalë Jo për muri. s'del, se karriera ma... Dohet, bre. E mira është se niva 7 finalista ishim. Në 7 8, kur si Hajde, dihet. Për 8 është shumë, ama për 7 automatikisht. Eja në dhomën e rrëfimeve. Sa herë po vjen këtu, duhet me shkua. Hygi ti fatin e ki dhe une. Se të lujki kjo lojën e vërtet, une ti më të ishmi të shpia. Po që që s'ka interes për finale, s'ka interes, karrierën e ka rrit. S'ka interes me ju prish punë juve. Kush s'ka interes S'ka për interes finale? me ju prish Toto. punë juve. Hygi, u çudi që kam rritë këtu, thënë, e pse mos më rritë Jo në s'jam finale? habit fare. Po ma pyetën e. Fare. Se kjo ka, u ej, unë mriva dhe gjithu pse mos më shku në finale, kush shkon në finale, thotë pse mos më fitu çmimin, edhe jep. Normal. Ose nashta ka qenë strategjia Hygis me lujt këtë lojë. Hygis. Hygit me lujt këtë lojë si unë vëlla s'kam Hygis. interes. Po s'ka. Për mu, jajsh. Tuk tuk tuk, tuk tuk tuk, tuk tuk tuk, tuk tuk. Hygi ka funksionu me gjysëm truri, se të kishte funksionu me trup plot. Amo, Ku kush e qërë se s'ke funksionu amo me pa këtë? më të shumë bëni Po banu. qa të bëj që gjysëm truri e kam pas tjetër vend. Ja, ja, ej. Ti shit bëni Ja, ja, banu ja, ja, ja. me ditën. Partner, Edhe ata e Nit, kishe pështu se ditë i kishin bashkë Nit, në burë, nit. bup, Edhe Edhe në finale. Ma të madhe e ka Arditi, publikisht. mu bë me I ka ditën. bërë shumë kurse. Jo, unë me, unë edhe me gjysë banori edhe mund të shkoj në finale. Po gjysë Kështu që ai ku i gjysë dihet? ti, i bashkoni, bashkia apo... Gjysë banori edhe... Shkon në finale, ka me shku në Shqipëri edhe ka mu kon pak, do më thonë, në mendime dhe ka më thonë, pse s'kam lujt për fillimit? Ah, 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 ajo pse? Ajo është shumë pyetje e rëndë. Mja pyet vetës, pse? Jo, prap i ke hy thellë kështu. Si Jo, thosh vetës? O, Erdili, pasha zotën, Erdili do që apan shtu. O, mama mia. O, Mama fa. mi, unë e po du edhe qështu se ftoft. Hygi s'ka asnjë pishman. Pishman nuk ka mirë me pas një. Por, amo ja, ja, dikush ka pishman. Pishmani. To që, a dikush ka pishman? Në lojtar se, si ti nuk i pishman, se ti pi fillimet e ke vendos me lujt qëtë lojë. Unë nuk kam pishman. Pse Del s'ke ku- ti? Se kam lujt atë lojë dhe besoj se çajo lojë, mirë e keq unë dal edhe nesër tham nuk kam bo gabim pjesë okej. në kuadër të lojës. Ai ndoshta na e gabim të vogël, po, okej. Po mirë, gabime do Të bësh, a Hygi, bashkë se... të Hygi thot, këtë kapacitet. Mi hup një mujë e gjysë, dy, u kanë shumë gabim. Çak me? A e dakord ti? Po, më fal, Pse? se ti mendon se unë... Ua, Kështu i kena maj. ka pe moj. Aj, kisha Vlla, unë mbyll. Kam qenë më qenë, më kam qenë edhe mi ly. Edhe kam qenë mi ly, po tash ti vjetë s'pelajnë se. Bleach nuk pi bën, s'po ta merr mendja mi bot bardha. Valla për finale. Janë bukra të bardha, Ludo, veç ti shkurtosh. Po lo do ta na mësojnë vota mu për ty Ose të mendojnë se bardha jo. bëjnë në verë, Ludo. Në Ly, verë ly. të bardha, ndihmë. Edhe lëndrim Oj, lo do zemër. për s'është shumë diferencë. 40 vjet, shohin gjinja me flokë të bardha, nuk ka më atë njëjtën sikur Se këta. që ka. Po a Atë ki pa kishe i me foton ka më të par... bukur ama. Të gjithë në dhomën e nderes. No, rega. Raga, qa sët? E ejt, e, a? Valla, inshallah, naj bash, naj tretman. Na i thëj se për... He jam shumë më ftoft. Këto flokët e mija që më dalin. Si me kon në ekstazi. Ha? Loj? Buxhet? Jo buxhet, jo. Ja, fitora, të s'ta foli, të Ha? No, nice. Po, nitën ka pres. Ua, pas kemi kështu. Sfid. Yes. Pesë naturalisht tre?